Alo? Po? Falni, a jeni ju taksi Fortuna? Jo, jena taksi Bujari. E, taksi Bujari ju, a? Po, ha, fol, çka do? Më fal, deshta me bo një porosi te ju. Ha, po ti. Po e kam një darsëm deshta mu godit me juve, më dhanë qit numër tha thirrne, mu godit, e kam një darsëm e po du me bo veç me taksi. Qysh? E kam një darsëm. Po? E martoj djalin unë, e deshta me bo, e veç me taksi juve, qysh o ajo? Fortuna, qysh o? Bujari është dhe taksi Bujari, po hajde tu fol me shefin, me drejtorin, ti nuk di unë çka po kërkon ti. Po, ngase një djali miqës tem ma herët me taksi Noti e ka pas bo këtë darsën në në kabet në qashtu fort mirë, adi nuk po ka komplikime sene, shembull, jo po hin gruja e filonit, ani na knina, e thash me juve mu godit me taksi me marrë. O ti, zotni, unë s'po të kuptoj, po çka don taksin ti, po me drejtorin merresh vesh për këtë se unë s'e kam haberin fare. Po, a mundesh ti pak mu më kallzu mu shembull, a mundet ai drejtori shembull, a ka, a mundet me m'i çu shembull taksit me po po? Ku me t'i çu? E? Ku me t'i çu taksit? Po, unë taksit i kam, e, unë taksit që taksit që. Dasmën unë e kam, shtunën e kam, pa, a, A di çka, na? E, mos harxho me mu, merre këtë numër edhe thirre fol vet. Cili numër? 1 1 3 4 7 4. Po, 1, 1, 3, 4, 7, 4. Po, a, a ki qit numrin tem ti? Jo, s'e di se ki dalë me numër privat dhe ne s'guxojmë me fol me numër privat. Aha, aha. Po. E, po, Ti me po- numër, zotri edhe ne të përgjigjemi. E, o, hani, hani, se unë e thirri aton, po ti s'po më kallzon bile pak, a bohet qikjo puna, jo? Po, ti më unë për çka ke fjalën ti, për çka taksi po lyp. 1, 1, 3, merre, 4, 7, 4 dhe sqaron. Edhe taksi po më vjen mu për të shtunën, Po mirë dhe mirë, merre fol me drejtorin ti me këtë numër, 1, 3, 4, 7, A keni taksi, një taksi bile me klim, nusja që aty kur Po, po, po. nusja që ja bëjna me klim krejt, veç fol si me të drejtorin e se u... Hajt! E, në më fshë, më ma bo me klim kur nuk ta harrej, pa shesh... Hajt, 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 e kalofsh mirë. E po pa shesh madh kam ata pru. Ani, tong, tong. Një kukëll kam ata pru janë... Ani, jo, ma të një burrë, se jam pa burrë, ma mirë, hajde. A je pa burra, po që po, unë po. jam... Hajde, hajde, kalofsh. Doj, pa martua.